Pash, ej, të menu jëm ka me të vetë, edhe nuk e di shi ku thonë, qysh i thonë Shtina, na i thojmë kaçan. Kaçan, A i po. thonë edhe ju Po, kaçan? kaçani. Te për makona. A ka vlera ushqyse? A ko fitu në i sen pi kaçan? Komplet lakra ka vlera ushqyse. Mundush me hongër nëse veç të pëlqen, po Do me thonë- zakonisht për sushi është hek, edhe kripa pse? shtohet atë. Ah, ta ju vende. Edhe tani e lojnë me qëndru lakna ta shtu me krep. Për deri sa të bojnë një farë lloj uji, vetë që ajo është uji që është probiotik, po në këtë metodë shtohet ma shumë krep. Kjo Qëta? më nuk më pëlqen me Anë ato metodën të po. plaknës e Me plotë. kaca zakonisht i kanë shtu pak ma shumë krep, edhe kjo nuk ka nevojë mi shtu ma shumë krep, sepse i bojmë në enë qelqi ma të vogla, edhe i hajmë ma shpejt pasi që të hapen. Ato në kacat e mëdhaja i kanë shtu krep për me rujt cilësinë. Cilësinë. E zakonisht sasia tepër të kripës edhe sasia e ufullës shtu arrin mi myt ato.